Знаете, это уже не первая поездка Зеленского по Siç e dini, ky nuk është udhëtimi i parë i Volodymyr Zelenskit në vendet e botës. Ballkani me sa duket ishte vendi i fundit ku ai nuk kishte qenë. Asgjë të re për veten ton nuk dëgjuam. Nga podiumet në Tiranë u shprehen sërish akuzat të pabaza në adresë të vendit ton për agresion të paligjshëm dhe të paprovokuar kundër Ukrainës. U promovua teza e rëndom se është e domosdoshme që Rusis t'i shkaktohet një humbje strategjike në fushën e betejës, si edhe kërkesa për furnizimin e Kievit me armë moderne perëndimore. Regjimi i Kievit e përdori këtë platformë për të promovuar të ashtu quajturën formula e paqes e Zelenskit, e cila në fakt është një grup dëshirash ultimative të tij dhe në thelb kërkon kapitullimin e Rusis, tërheqjen e trupave ruse nga territori i Donbasit, Krimes, rajonet e Zaporizhjas dhe Kersonit, pagesën e dëmshpërblimeve, dorëzimin në gjykatat ndërkombëtare e të tjerë. Kjo formulë është absolutisht një rrugë pa krye. Ne kemi folur për këtë vazhdimisht, por nëse nuk kanë me se të merren, nëse kanë nevojë të demonstrojnë disa gjeste në mënyrë që Ukraina të mos harrohet, përfshirë në Ballkanin Perëndimor, atëherë veprimet e ukrainasve janë mjaft të kuptueshme. Ne jemi të bindur se një zgjidhje gjithpërfshirëse, qëndrueshme dhe e drejtë është e mundur vetëm nëse regjimi i Kievit do të përfundojë luftimet dhe sulmet terroriste, ndërsa sponsorët e tij perëndimor pompimin e forcave të armatosura të Ukrainës me armë. Për më tepër, duhet të konfirmohen themelet origjinale të sovranitetit të Ukrainës, statusi i saj neutral, jashtë bloqeve dhe jo bërthamor. Duhet të njihen realitetet e reja territoriale të krijuara si rezultati përdorimit nga banorët e rajoneve të reja ruse të së drejtës për vetvendosje të sankcionuar në kartën e Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Duhet të sigurohet çmilitarizimi dhe denazifikimi i Ukrainës, të drejtëve të qytetarëve të saj rusisht folës dhe pakicave kombëtare. Zbatimi i këtyre elementeve përputhet plotësisht me paqen dhe sigurinë ndërkombëtare për të cilat po lufton Rusia. Tamu miru, za katerim bojitsa Rusia.